Përshëndetje, përshëndetje të dashur miq dhe mirë se erdhët. Jemi drejt për së drejti në ekranin e televizionit Kombëtar Klan. Do të flasim sot në fakt për do të cilim një histori dhe do të nderojmë një figurë të shquar që në fakt është të zviceriane. Ai është një zviceriane i shquar, tepër i njohur atje, sepse ka një kontribut të jashtëzakonshëm si antropolog, si etnograf, por që ndërkohë jeta bashkë me gruan e tij e ka sjell në fillim të viteve 900 në Shqipëri dhe kontributi i tij si antropolog, si etnolog, si humanist, si një njerëz që e deshë Shqipërinë, si një çift që u dashurua me Shqipërinë që në momentin e parë që erdhën këtu, ata u vendosur në Shkodër dhe më pas kontributi i tyre për vendin ton është i jashtëzakonshëm. Në fakt është një histori për cilën ne s'kemi folur kurrë. Edhe personazhet për cilët jam duke folur janë Eugene Pitar dhe bashkëshortja e tij Helen Pitar, një çift i jashtëzakonshëm zviceran, të cilët kanë dhënë gjithçka Shqipërisë, kontribute në shumë fusha. Për të nderuar figurën e tij dhe sigurisht për ta rrëfyer historinë e tij, është realizuar një libër. Është realizuar para pakosh, është punuar nga autori kudret i saj libri dedikuar Eugene dhe Helen Pitar, Udhëtimi i mbrëmë i Eugene Pitar. Unë dua që ta kemi një në fokus në këtë moment, regjia ju lutem, librin dhe kopertinën. Dhe nga ana tjetër, botuar nga Le Livre Rama që vjen, por ndërkohë është ambasada zviceriane në Shqipëri që i ka dedikuar një event të tetë rëndësishëm dhe shumë të kujdesshëm, le të themi ashtu siç e meriton ky çift, për cilin pak ka pasur aktivitete, pak kemi informacion, por ndërkohë është e jashtëzakonshme kur mëson se çfarë kontributi ka ai për Shqipërinë. Dhe unë dua që ne sot i dedikojmë një kohë dhe të mësojmë historinë e tij dhe të dëgjojmë se çfarë ka bërë ai dhe bashkëshortja e tij Helen për Shqipërinë. Pra çifti Pitar për Shqipërinë. Unë kam kënaqësinë të kem në studion ton për të na rrëfyer më tepër për këtë çift zviceran të dashuruar, edhe që i dhuruan, që i dhanë zemrën e tyre Shqipërisë, ambasadoren e Zvicrës në Shqipëri, zonjën Ruth Huber. E presim. Zonja Huber, faleminderit që jeni këtu dhe kënaqësi që ju kam në studio. The pleasure. Pleasure to meet you. Thank you for having me. Është era e dytë që jemi në fakt në program, kemi folur me ambasadoren për Zvicrën në një intervistë para kohësh. Ndërkohë që sot flasim për një zviceran të shquar. I shquar në Zvicër, sepse ai atje ka kontribute dhe është një personalitet emri i tij, por ndërkohë zvoluam ne, sepse në Akademinë e Shkencave në fakt ekzistonte busti i tij, por që le të themi po bëhet publik edhe po bëhet më i informacioni, le të themi, më i kapshëm edhe për publikun e gjerë, nëpërmjet librit që është realizuar për të dhe sigurisht këtij eventi. Unë dua që ne sot të flasim për këtë zviceran të shquar, për bashkëshortën e tij, kështu që kam kënaqësinë edhe një herë të t'ju kem në studio, të ulemi dhe të fillojmë të flasim. Faleminderit edhe një herë që jeni këtu, zonja Huber. Atëherë, është një tjetër moment i cili na flet gjithmonë për lidhjen e fortë mes Shqipërisë dhe Zvicrës, e cila edhe një herë kemi thënë, na ka bërë përshtypje, nuk bën shumë zhurmë në gjërat që bën për Shqipërinë, por gjithmonë kontributet e saj kanë qenë të pareshtura për Shqipërinë. Ne vonë kemi të filluar të flasim fort për Zvicrën dhe për atë që ajo i ka dhënë Shqipërisë. Eugene Pitar dhe bashkëshortja e tij janë një çift zviceran, të cilët në vitin 1911-1912-1920, ka qenë kjo periudha kur ata kanë qenë në Shqipëri, kanë njohur për këtë vend dhe kanë kontribuar në të gjitha format, qoftë kulturore, qoftë humanitare, qoftë artistike, sepse kemi edhe disa fotografi të mrekullueshme, të cilat ne do t'i shfaqim sot për herë të parë dhe që për herë të parë dalin në sy të publikut, të realizuara pikërisht nga Eugene Pitar në ato vite. Përpara se të nisim të flasim me zonjën ambasadore, unë dua të sillim një material i cili i dedikohet eventit organizuar nga ambasada e Zvicrës në Tiranë, vetëm dje dhe ku sigurisht të ftuar personalitete të shquara, duke ndjekur edhe prezantimin, le të themi, të këtij libri. Libri është pikërisht ky këtu, është një libër goxha voluminoz, sepse e tillë ka qenë puna dhe kontributi i Eugene Pitar dhe bashkëshortes së tij Helen Pitar në Shqipëri, pra për Shqipërinë. Le të çojmë insertin dhe kthehemi në studio.
Ne zviceranët mund të jemi vetëm dashamirës në shqiptarve. Shqipëria është Zvicra e lindjes, nga aspekti fizik, nga jeta baritore banorëve të saj, nga thjeshtësia dhe ndëshmëria e tyre, nga trimëria dhe kujdesi për besën e dhënë, Shqipëria është shumë pranë nesh. Kështu është shpreu Eugen Pitard, një figurë e rëndësishme zviceriane që ka dhe një kontribut të jarëzakonshëm në shumë fusha për Shqipërinë. Figura e profesorit, antropologut, etnografit, diplomatit dhe fotografit zviceran u risol në vëmendje në një aktivitet të zhvilluar nga ambasada e Zvicrës në Shqipëri, ku prezantua dhe libri me i fundit të autorit Kudret i saj, Udhëtimi i mbram i Eugen dhe Ilen Pitard në Shqipëri, në ambientet e piramides në kryeqytet. Në aktivitet ishin të panishëm personalitetet të fushave të ndryshëm, diplomatë, gazetarë. Edhe në mes të vështirësive më të mëdha, Shqipëria ka ruajtur gjuhën, zakonit e saj jashtëzakonisht respektuara. Gjatë aktivitetit, aktoret Ylka Mujo dhe Elia Zaharia lexuan pjesë të shkruar nga Eugen dhe Elian Pitard, e cila ishte gjithashtu një shkrimtare e njohur në Zvicër. Por kush ishte Eugen Pitard dhe si kontribuoi ai për Shqipërinë? Eugen Pitard e bashortja e tij i lejon vizituan për të parë Shqipërinë në vitin 1910. Ata qëndruan në Shkodër ku takuan asokohe shkrimtarën britanike Edith Durham dhe artistin shkodran Cole Idromenon. Ky video të shënjonte për ta dashurinë e thellë që lindi për një vend të vogël ballkanik si Shqipëria. Eugen Pitard shpejt u bë një zë ndërkombëtar për vendin tonë. Ai mori pjesë në konferencën e paqes në Paris, duke luajtur një rol të rëndësishëm në pranimin e Shqipërisë si antare lidhjes së kombeve më 17 dhjetor 1920. Pamfleti i tij më i famshëm Pour l'Albanie, i botuar në të përditshmen La Suisse të Gjenevës, paraqit gjenerale të vendit në atë periudhë, jep argumente dhe bën apel për pranim në sovranitetit të Shqipërisë. Për shkak të këtij angazhimi, në vitin 1921, Shqipëria e emëron profesor Eugen Pitard, konsul të përgjithshëm deri të shtetit shqiptar në Gjenevë, një mision që ai zbatoi me përkushtim dhe dashuri. Më 4 tetor 1921, gjatë udhëtimit të dytë në Shqipëri, Eugen Pitard themelon kryqin e kuq shqiptar në Tiranë, i cili u njoh zyrtarisht në vitin 1923. Po ashtu, Pitard së bashku me bashkëshorten e tij, Ilen, gjatë kohës së krizës së madhe të bukës në vitin 1924, u dhehoqën në operacionin humanitar të shpëndarjes së ushqimeve për mira familje shqiptare në zonat e thella të veriut të vendit. Jo vetëm kaq, Eugen Pitard, duke dashur të nxiste dhe të zhvillonte marrëdhëniet ekonomike mes Shqipërisë dhe Zvicrës, në vitin 1922 merr nismën për të krijuar dhomën e tregtisë zviceran-shqiptare në Gjenevë. Përmes kërkimeve të tij të thella, Pitard, një fotograf i pasionuar, ka dokumentuar me kujdes zakonet, traditat dhe mënyrën e jetesës së popullsisë shqiptare në një koleksion prej 237 fotografive bardhezi. Trashëgimia e lënë pas nga profesor Eugen Pitard është dëshmi e bukur një dashurie të sinqertë zviceriane për Shqipërinë. Ajo është një lidhje e fortë mes dy vendeve dhe një gur themeli për marrëdhëniet e miqësisë dhe bashkëpunimit mes Zvicrës dhe Shqipërisë. Puna dhe kontributi i Eugen dhe Ilen Pitard për Shqipërinë frymëzon ende sot dhe meriton të njihet me gjerë. Pra kjo ishte vetëm një përmbledhje, një përmbledhje e shkurtër, ndërkohë që kontributi i tij në gjithë të libër voluminoz dhe unë dua ta përshëndes pa diskutime edhe autorin, kemi më pas edhe një fragment të shkurtër që e kemi marrë sigurisht zotit Kudret i saj për këtë libër që ka realizuar për Eugen Pitard dhe Helen Pitard. Ndërkohë, çfarë mund të themi për këta dy personalitete, për Eugen Pitard, i cili gjithashtu në Zvicër është një personalitet më vete, për ta kujtuar edhe një herë. Ai në Zvicër ka themeluar, për të qenë të sakt edhe me të informacionin që kemi, pra Eugen Pitard, ndër të tjera, në vitin 1901 ka krijuar Muzeun e Etnografisë në Gjenevë dhe në vitin 1912 ka themeluar Institutin Zviceran të Antropologjisë në Zvicër. Pra një antropolog goxha i njohur, udhëtimet e tij e sollën në Shqipëri në ato vite. Çfarë mund të themi për këtë personalitet të shquar? First of all, I would like to say that it's really great. Së pari do thoja do doja të thoja që është me vërtet mundësi shumë e mirë që mund të flasim për Eugen Pitard dhe të shoqen. Por si ambasador edhe un zbulova realisht se si ky çift para 100 vjetësh ka dhënë kontribut për Shqipërinë në një sër fushash në Shqipëri. Kështu që është realisht shumë mirë të shoh se si dhan kontribut për vendin, por gjithashtu edhe për marrëdhënie dy paqe të vendeve tona. Faktikisht ata ishin një çift
shift i jashtëzakonshëm. Mund të themi që ato kur erdhën në Shqipëri për herë të parë, ata u dashuruan plotësisht me vendin dhe me banorët e vet. Ne shohim që nga ai moment të gjitha veprimtarit Eugene dhe Helen Pitard with such a lot of passion. Bëheshin me pasion për vendin, me dashuri për vendin dhe për Shqipërinë dhe me interes real për Shqipërinë dhe popullin e vendit. Dhe është me të vërtetë e bukur të shohim sa kanë bërë. Prandaj unë jam jashtëzakonisht shumë e lumtur që mund të bëjmë më të njohur përmes këtij libri voluminoz me shumë informacion se çfarë realisht ka bërë ky çift dhe në veçanërisht ishin pitar. Edhe në materialin ton, a ishte shprehur për Shqipërinë me fjalë shumë të bukura. Në fakt dhe thoshte që Shqipëria është Zvicra e lindjes, pra na gjente shumë të ngjashëm. Edhe në gjithçka që ai kishte dalluar tek ne, shihte ngjashmëri shumë të madhe mes Zvicrës dhe Shqipërisë në ato vite. Ja. Probably he saw some similarities. Ka shumë mundësi që të ketë parë gjashmëri, sidomos në Ballkan për shkak të vendeve malore dhe për shkak se vendet ishin të vogla. Ai mbesoi ndihesh familjar me dhe i afërt me Shqipërinë dhe me shqiptarët dhe për herën e parë kur kanë ardhur në 1910-ën për udhëtimin e parë, ata kaluan kohë në pjesën e veriore në Shkodër dhe u njohën me popullsinë atje dhe u interesuan gjithmonë më tepër për të bërë diçka për popullsinë dhe për vendin. Prandaj, kur u kthyen në Zvicër, Eugene Pitard realisht luftoi dhe lobonte për Shqipërinë, për të drejtat e Shqipërive, për sovranitetin e Shqipërisë. Kështu që ai ka luajtur një rol të rëndësishëm për Shqipërinë në arenën ndërkombëtare në mënyrë që Shqipëria të bëjë antare e Ligës së Kombeve. Pra, mbështetja e parë ishte në rang politik dhe faktikisht kjo ishte një kohë goxha delikate për Shqipërinë, që ishte një shtet i sapo krijuar dhe që po fillojë të zhvillohet dhe ai luajti rolin e vet në Ligën e Kombeve, që është, le themi, para arendës i Kombeve të Bashkuara sot. Por mund të flasim edhe për shumë fushë të tjera ku ai ka dhënë kontribut. Por edhe një herë për të përmendur, pra kontributi i tij drejt për drejt, ai ka marr pjesë në konferencën e paqes në Paris, dhe aty ka mbrojtur të drejtat ndërkombëtare të Shqipërisë dhe ka luftuar fort për të drejtat ndërkombëtare të Shqipërisë. Në 17 dhjetor të vitit 1920, më pas, ai gjithashtu ka themeluar kryqin e kuq shqiptar në Tiranë në vitin 1921, në 4 tetor 1921. Sigurisht, një organizat tashmë e famshme kryqi kuq në Shqipëri pati pastaj periudhën e vet të stopimit për hir të regjimit në cilin e ishim, por që rifilloi më njëherë aktivitetin e saj në vitin në fillim të viteve 90, pra më njëherë. Por që është themeluar në 1921-shin për herë të parë kryqi kuq në shqiptar, pikërisht nga Eugene Pitard. Ja. Actually, after this effort of, faktikisht, pas këtyre përpjekjeve të Eugene Pitard në konferencën e paqes në Paris, dhe antarësinë e Shqipërisë në Ligën e Kombeve, ai u bë konsul i nderi i Shqipërisë në Gjenevë, kur ai dhe shoqja erdhën përsëri në vitin 1921 për udhëtimin e dytë, ai ishte konsul i nderi dhe pastaj në atë periudhë ai themeloi pra kryqin e kuq shqiptar dhe kishin ofruar patjetër ndihmë humanitare në atë kohë gjithashtu. Por gjatë këtij udhëtimi të dytë në vitin 1921, ata kaluan kohë gjithashtu në liçenin e Prespës me zbulime arkeologjike të rëndësishme në këtë zonë. Ai faktikisht njihet shumë edhe në rrethet arkeologjike, pra liçeni të Prespës në atë periudhë me gërmimet që gjithashtu ai ka drejtuar. Në pra liçenin të Prespës kanë zbuluar një vend neolitik të lashtë. Shumë kontribut i jashtëzakonshëm. Ndërkohë pra edhe një herë për të theksuar kontributin e madh të tij gjatë kohës së krizës së bukës, krizës së madhe të bukës në vitin 1924, ata kanë udhëhequr të gjithë ato misionin humanitar të shpërndarjes së ndihmave, të ushqimeve ushqimore pikërisht për familjet në nevojë në zonat e thella të veriut. Ka qenë Veriu fillimisht zona që ka bërë atë më shumë për vete, ai ka qëndruar në Shkodër për një periudhë të gjatë, aty ka pasur mundësinë të njihet me shkrimtaren Edith Durham, pikërisht në Shkodër, dhe po kështu me artistin shkodran Kolid Romeno.
I also learned through this book and all the information. Përmes këtij libri dhe gjithë informacionet, edhe unë mësova që siç thatë edhe ju, kishte një zi buke në Shqipëri, me sa duket kishte thatësira, nuk kishte të korra dhe kishte një zi buke dhe pitard, vinte tashmë si kryetari i një misioni humanitar të mandatuar nga Liga e Kombeve dhe ai erdhi me një mision humanitar në Shqipëri, ai dhe e shoqja organizuan punën me kryqin e kujë shqiptar që ekziston tashmë dhe organizuan ndihmat humanitare në rreth 200.000 persona dhe kjo ishte një pjesë goxha e rëndësishme e popullsisë, ishte pothuajse 30% e popullsisë që përfitoi nga kjo ndim humanitare. E shoqja në atë kohë faktikisht ishte infermiera, ajo ishte e formuar si infermiera, sepse dhe ajo donë të jepte kontributin e vetë, por duhet të them edhe unë dhe duhet të pranoj që edhe unë kam mësuar më shumë nga ky libër. Edhe frymëzuese do thoja unë, edhe për shqiptarët, po edhe për të gjithë ata që e lexojnë, në fakt, qofshin edhe të huaj, për kontributet e jashtëzakonshme që mund t'jap dikush i cili njihet rastësisht me një vend të huaj dhe ndërkohë e do bie në dashuri me të, e vlerëson dhe së bashku me bashkëshorten dedikojnë kohë nga jeta e tyre dhe një kontribut të çmuar i cili ka shumë vlerë, ka pasur shumë vlerë dhe vazhdon të ketë pa diskutim shumë vlerë për ne. Në vitin 1922 ai gjithashtu ka marrë nismën për të krijuar dhomën e tregtisë zviceriano-shqiptare në Gjenevë. Duke i dhënë kështu dhe një impuls ndoshta ekonomist asaj kohe. Yes, that shows the many aspects. Kjo tregon realisht të gjitha aspektet që ai ku ai përfshihej për të mbështetur Shqipërinë, për të mbështetur tregtin në këtë rast midis dy vendeve, kështu që patjetër ai ishte nismëtari i kësaj dhomë tregtuar për të filluar tregtin midis dy vendeve. Ai ka qenë aktiv në shumë fusha, ishte realisht një shkencëtar i shumë fushave dhe nuk specializohej vetëm një fushë, por siç thatë edhe është antropologjist, etnograf, publicist, humanitar, diplomat, pra shumë e shumë fusha personalitet në rrënjë si që. Dikur që huaj që vjen në Shqipëri dhe që e do këtë vënd ka shumë, se ne krenojemi me thënë të drejtën shumë e Shqipëri dhe themi që Shqipëri është një vënd shumë i bukur. Themi që është një vënd i bekuar, vërtet, përsa e përket bukurive natyrore që ka. Që që janë, duke sikur janë konfirmime këto, bukuria e natyrës, bukuria e njerëzve, zakoneve, kulturës, oneriteve, kështu që është një emocion më shumë dhe një kënaqësi më shumë që marrin dhe pa diskutim mirënjohja jonë është e madhe kur bëhet fjala për kontributet të tilla nga njerëz të shquar, të cilët kanë dhënë kontribute të rëndësishme në kohën kur ne kemi pasur vërtet shumë nevojë për ndihmën e tyre. Dua të sjell dy sinkrone që i kemi marrë gjatë eventit, pikërisht autorit dhe botuesit të këtij libri. Është Zoti Kudreti Saj, autori edhe një herë i këtij libri, i cili na flet shkurtimisht për këtë botim voluminos të kësaj historie. Ndjekim. Ka qenë një punë jashtëzakonshme, sepse më është dashur të studioj në këtë arkivat e gjithë Zvicrës, jo vetëm në Gjenevë, në Lozanë, në Zyri, në Bernë, dhe në vendet në shtetet të tjera. Kontributi i Ezhën Pitarit është dimensional, shumë dimensional. Ezhën Pitari na bën neve si në shqiptar të mendojmë dhe të ndihemi krenar për këtë histori që kemi. Ndërkohë që është vërtet impresionuese të mendosh që është një zviceran, i cili është zviceran, qytetar zviceran, profesor universitetit e me shumë titull të tjerë honorifik që ka, është marrë kaq shumë në Shqipërinë bashkë me bashkëshortin e tij, sikur ky të ishte adheu i tij i dytë. Dhe kjo na habit, na inkurajon dhe na ve para detyrave ne vetë si shqiptarë që çfarë duhet bëjmë ne vetë për vendin tonë. Dhe është e vërtet, dhe është e vërtet. Urim edhe një herë autorit për librin, ndërkohë i kemi marrë gjithashtu edhe një tjetër moment të shkurtër botuesit këtë herë të librit. Zotit Luan Rama, drejtuesi i shtëpisë botuese Le Livre Rama. E shojmë. Ky libër zbulon anë të historisë që historianët nuk i kanë trajtuar. Prandaj është vlera e dokumentit ajo që tha dhe Gjevatoshi, që i jep vlerë figurës edhe historisë. Ky libër ka dhe vlerën fotografike, është fytyra e vetë Shqipërisë që ne shohim në vitet 20-30 të shekullit 20. Ezhën Pitari është guri i parë themelor i marrëdhënieve, i relacioneve midis Francës, Zvicrës dhe Shqipërisë.
Për shembull, kur u bën masakrat serbe në veri të Shqipërisë, në Dibër dhe në Kukës, ishte ai që i shkroi një protestë mbretit të Federatës Jugoslave, duke i thënë ç'bën juve me këto masakra në popullsinë shqiptare që është një popullsi e pambrojtur. Vlera e tij ishte shumë e madhe. Falënderimet sigurisht që shkojnë shumë edhe botuesit Luan Rama dhe Lelibro Rama për këtë botim voluminoz dhe kaq të rëndësishëm për historinë tonë, ndërkohë që unë dua të sjell tashmë disa fotografi, fotografi të cilat janë shfaqur dje përpara publikut në ceremoninë organizuar nga ambasada e Zvicrës në Shqipëri. Për herë të parë, fotografi të realizuara pikërisht nga Eugen Pitar dhe bashkëshortja e tij Helen Pitar. Dua t'i sjellim me radhë dhe vetëm të tregojmë se çfarë përfaqëson ato. Fotoja e parë janë disa foto në fakt që shfaqen për herë të parë, do ta doja të plot ekranin. Atëherë në këtë foto, kjo është një foto e çiftit të Pitar në balkonin e bashkisë së Vlorës, në festën e rimëkëmbjes së qytetit në vitin 1921. Kalojmë tek fotoja tjetër. Në këtë foto shfaqen fëmijë me flamuj të Zvicrës në fshatin Tren, në Korç, në vitin 1921. Janë të gjitha foto që ne i shohim për herë të par dhe jam e sigur që do të kemi mundësi ndoshta edhe do të shfrytëzohen edhe nga studiues të tjerë, tashmë që u bën publike, por që janë foto vërtet shumë të bukura, të veçanta, që më herët sigurisht nuk ishin shfaqur. Vazhdoj me foton tjetër. Në këtë foto është Helen Pitar në krye të grupit të kalorësve në Dibër në vitin 1921. Këtu kemi një grup përcimtarësh me fustanel, me flamurin zviceran në fond në Korç në vitin 1921. Kemi, këto janë dy gra mirëditore në Alesio në Lezhë në 1921, gjithashtu. Fotori kaq originale, kaq të bukura dhe kaq shprese. Këtu jemi sërish në vitin 1921, Shqipëria e përmbytur nga dalja e shtratit të një lumi. Nuk përcaktohet lumi, pra nuk është vendosur emri lumit, por është Shqipëria e përmbytur, pra pikërisht në vitin 1921. Në këtë foto tjetër kemi gra dhe fëmijë në pritje të shpërndarjes së ushqimeve në kohën e krizës së urisë të bukës në vitin 1921. Kalojmë në foton tjetër. Është sërish Eugen dhe Helen Pitar në një takim me banorët e Gjirokastrës në vitin 1921 gjithashtu. Pra e ka shëtitur Shqipërinë në çdo kënd, me sa duket ky çift, për ta njohur sa më mirë. Vazhdojmë tek fotoja tjetër. Harku i Triumfit në Shqipëri 1921, jemi këtu në nderim të zonjës dhe të zotit Pitar. Këtu është sërish një tjetër foto. Këtë herë jemi në Berat, në vitin 1921. Është Helen Pitar përballë shtëpisë ku flinin ata pas zbritjes së malit të Tomorit. Pra kishin ngjitur dhe malin e Tomorit e kanë shëtitur Shqipërinë këllëm për këllëm. Sërish kalojmë në foton tjetër dhe jemi sërish në vitin 1921. Këtu jemi në Puk. Është Helen Pitar dhe disa banorë të fshatit dhe ushtarak duke të kohës sërish në Puk, pra në vitin 1921. Kalojmë, këtu jemi në Leskovik, sërish në vitin 1921, pra në qytetin e Korçës, pra në qyteti shkatruar nga grekët në ato vite, në vitin 1914, atëherë këtu në Leskovik, në 1914-ën. Që qyteti i shkatruar në 1914-ën, më falni, fotoja e bërë në vitin 1921. Dhe kalojmë tek fotoja tjetër, është Helen Pitar këtu në krye të grupit të kalorësve. Për të treguar në një farë mënyrë kjo foto, ja se si udhëtohej në Shqipëri në ato vite, në ato periudhë, kjo është rruga që të çon në qafën e Dibrës. Çfarë rruge, çfarë shtegu i rrezikshëm, edhe pikërisht ashtu arrinin të udhëtonin në ato vite dhe në ato periudhë. Dhe rruga dhe fotoja e fundit është pikërisht sërish në Berat, është rruga e dekoruar përballë bashkisë së Beratit. To janë vetëm disa nga foto, disa nga 327 foto të cilat janë publikuar për herë të parë dhe që jam e sigurt janë një thesar i vërtet, do të jenë një thesar i vërtet. Pa diskutim,
për Shqiprin, për historinë e saj, edhe për kulturën tonë. Kështu që është vërtet një kontribut i jashtëzakonshëm i këtij çifti zviceran. Ndërkohë ambasada zviceriane ka nisur një fushat, le themi, për ta promovuar librin, po dhe kontributin e tij, se libri, le themi, vjen në kuadër të jetës edhe veprimtarisë së këtij çifti zviceran në Shqipëri, por ndërkohë nga ana tjetër, çfarë ka menduar ambasada e Zvicrës në Shqipëri për ta promovuar, për ta prezantuar edhe më shumë, për të njohur shqiptarët me një zviceran që e deshi kaq shumë Shqipërinë. As you said, it's a whole campaign that we want to organize. Kjo është një fushatë e tërë që ne duam të organizojmë dhe të mbështesim realisht dhe të sjellim njohuri sa i përket këtyre punës së tyre. Pra puna që kemi bërë dhe aktivitetet në piramidë dhe në Akademinë e Shkencave janë vetëm aktivitete veprimtarie të para. Do të shohim se si do të përdorim këto foto, pra më shumë se 300 foto, siç thatë ju, pra që janë realisht foto interesante të asaj kohë që tregojnë realisht që ata kanë shkuar në të gjithë vendin, që e njihnin vendin shumë mirë, që ishin të pritur jashtëzakonisht shumë mirë në të gjitha vendet, kështu që mbas do të bëhet një mundësi është të bëjmë një ekspozitë. Do të flasim me zotin Kudrejsaj dhe me zotin Luan Rama dhe me familjen Pitard, kanë ende pjesa të familjes që jetojnë në Gjenevë dhe po vlerësojmë se çfarë veprimtarisht të tjera mund të organizojmë. Disa prej folësve në piramidë thanë që mbas do të ishte ide mirë të bënim një statuj ose një bust të vogël këtu në Tiranë gjikundi. Do të shohim, kjo është një vendim që do të merret nga autoritetet shqiptare apo nga organizatat shqiptare, do të ishte diçka e meriton, edhe duhet diçka e tillë. Duhet pa diskutime meriton një njerëz me kontribute të tilla, ndërkohë po më thonit pak më herët që në Akademinë e Shkencave ishte një bust i tij. Aty ekzistonte që e patë edhe juve në takimin që patët apo jo? That was actually a very interesting discovery. Po, faktikisht ishte një zbulim shumë interesant që e bëm kur po përgatisnim këtë aktivitet, që Eugene Pitard faktikisht njihet, sidomos tek arkeologët, tek shkencët, edhe tek shkencëtarët në përgjithësi. Në Akademinë e Shkencave faktikisht ka një bust që ne mund ta tregonim sot në aktivitet, dje në aktivitetin fani, por ekzistonte, kishte kohë që ishte aty, pra tregon që Eugene Pitard njihej tashmë që më parë, por tani përmes kësaj fushate dhe punës fantastike që është bërë nga autori Kudrejsaj, mund të rizbulojmë edhe njëherë historinë e Pitard dhe shoqes së tij. Duke mësuar, duke kuptuar pra që pas ka një bust të tij në Akademinë e Shkencave, jeni në DNA ju ka botime më herët, pra është përmendur ai në botime të ndryshme shqiptare më herët, ka një informacion të tillë për momentin, se ndoshta jeni duke grumbulluar gjithçka tashmë që ekziston për të, për ta promovuar ashtu siç i takon, ashtu siç e meriton. I am not so sure what exists about him in the early. Nuk jam e sigurt se çfarë ekziston për ti në gjatë kohës së tij dhe pas vdekjes së tyre. Kishte publikime, kishte botime, por aktualisht në një farë mënyrë paksa u harruan pas me kohën e dhjetëshave, kështu që është fatkeqësi që u harruan. Kështu që ky rizbulim, kjo rinjohje është në kohën e dur dhe ky libër ishte mundësi shumë e madhe për ne si ambasadë që të risillnim në fokus këtë çift, sepse patjetër ne japim kontribut si Zvicër për Shqipërinë, por është e rëndësishme të kuptojmë që edhe pa 100 vjet është ka pasur një lidhje dhe një kontribut të rëndësishëm për Shqipërinë. Dhe është e vërtetë, në fakt, është e vërtetë, lidhja është vërtet shumë e fortë. Tash edhe një herë, pa shumë zhurmë, po është një lidhje e fortë dhe qëndrueshme që ekziston tashmë shumë e vjetër, le të themi, mes Shqipërisë dhe Zvicrës, kështu që ne pa diskutim është një lidhje e rëndësishme për Shqipërinë, kontributi dhe ndihma që jep gjithmonë Zvicra që ka dhënë ndër vite nëpërmjet personaliteteve të ndryshme të cilët i kanë iniciativa personale, por edhe shteti i Zvicrës në vetvete dhe politikat që i kanë ndjekur për ta mbështetur edhe Shqipërinë në rrugën e saj të integrimit evropian, pa diskutim shumë të rëndësishëm. Për mua zonja ambasadore është një kënaqësi e veçantë që ju pata sot, por nga gjithë kjo histori ne marrim një mesazh është të madh. Jo vetëm kushdo që lexon frymëzohet nga një personalitet i tillë me një zemër kaq të madhe, me një shpirt kaq të bukur, frymëzon çdo që lexon, qoftë shqiptar, qoftë çdo që do ta lexonte në çdo cep të botës, si njëri me kontribute reale për të tjerët. Por nga ana tjetër, ne shqiptarët vetë frymëzohemi sepse e tha dhe autori pak më herët, kur ai kontribuon
për një vend të huaj, për Shqipërinë ton, imagjino se çfarë duhet të bëjmë ne, pasionin dhe dashurinë që gjithashtu ne duhet vëmë pa masë dhe pa e peshuar as pak. Cili është mesazhi që do të jepni ju nëpërmjet këtij libri të botuar kaq mirë edhe në mënyrë kaq cilësore duhet thënë, edhe sigurisht që vjen me një material kaq të pasur dhe të detajuar të kësaj historie. Maybe two messages I would still like to give first is mbase do kisha dy mesazhe. E para është rëndësishmja roli rëndësishëm i së shoqes i Helen Pitard, sepse dhe ajo ka një rol të rëndësishëm. Ne përqendrohemi tek ajo që ashtu ajo e shoqëroi atë në të gjitha këto udhëtime të vështira dhe jo vetëm e shoqëroi, pa ajo kishte jetën e vet profesionale dhe ishin çift modern në vetvete. Ajo shkroi libra udhëtimi, libra të tjerë, kështu që kjo ishte mënyra se si ata e mbështetën njëri tjetrin në këtë pasion që ata kishin për Shqipërinë. Kështu ky do të ishte njëri mesazh, ndërsa mesazhi tjetër lidhet me të normalisht. We can really get inspired by ne frymëzohemi realisht nga ajo që ka bërë dhe kjo mund të frymëzojë edhe gjeneratat edhe brezat e arshëm duke i thënë atyre që nëse puna bëhet me interes, me zemër, mund të ketë rezultate shumë të mira. Për mendimin tim ky do të ishte mesazhi frymëzues. Unë ju falenderoj shumë zoja ambasadore që ishit sot në studio me ne. Edhe njëherë ky libër besoj tashmë mund të gjendet në librari për gjithë ata që do duan ta kenë, po edhe online për të interesuarit, të cilët duan ta lexojnë dhe të mësojnë kaq shumë nga një zviceran i madh i cili e ka dashur Shqipërinë shumë. Dhe ka kontribuar me një punë të jashtëzakonshme dhe tepër të çmuar për ne në ato vite, por edhe sot. Një punë që vjehon ende sot me kontributin dhe me mesazhet e saj të vëra. Ju falenderoj shumë që ishit sot me ne, Sonja Huber, kënaqësi e veçantë që u pata në studio. Faleminderit. Do të ndajemi këtu, në këtë pjesë të parë, do të themi më pas me një tjetër temë. Themi pas pak. Jemi këthyre në studio. Në këtë pjesë të ty do të flasim për një temë e cila i takon fushës të turizmit, dhe fusha turizmit sigurisht që është shumë e gjerë dhe ne sot ndalojmë në njërin element të saj, le të themi, siç është ajo e mikpritjes së turistëve. Tashmë edhe në Shqipëri ka nisur kultura ose mënyra e të bërit biznes, le të themi, është dhënë një mundësi të gjithëve sot, jo vetëm atyre që kanë hotelet për të ofruar shërbimin e akomodimit, por tashmë edhe pronarët e apartamenteve apo të shtëpive të tyre në variantin Airbnb, tashmë i bëri famshëm kudo në gjithë botën, për të siguruar fjetjen edhe vendqëndrimin turistëve në gjithë Shqipërinë praktikisht. Ky është një fenomen botror, tashmë prej shumë vitesh në Shqipëri ka filluar të lulëzojë së fundmi me rritjen e numrit të turistëve në vendin tonë, sigurisht që merr një vëmendje të madhe edhe kjo lloj mënyre e të bërit tashmë biznes ose të fituarit të ardhurave, por ndërkohë ne jemi pak më mbrapa sepse kemi nisur më pas të gjithën këtë mënyrë le të themi ofruarit të shërbimeve ndaj turistëve. Në botë janë më herët dhe aty kanë filluar problematikat e para ose ndoshta pak më shumë të avancuara. Si është situata në Shqipëri, ne do të diskutojmë çfarë cilat janë avantazhet dhe ndoshta dizavantazhet e një mënyre të tillë të ofruarit të shërbimit të akomodimit. Do ta diskutojmë me të ftuarit tan pas pak, kështu që unë dua t'i prezantoj më një herë, e para që vjen ajo është operatore e variantit Airbnb, le të themi, të hotelerisë Airbnb në vendin tonë, Valentina Galliu, mirë se erdhët, falenderoj që jeni këtu. Kemi agentin imobiliar të ftuar në studio Dorian Sanxhaku, mirë se erdhe Dorian, faleminderit që je këtu. Dhe ekonomisten e mirënjohur Mira Pogaçi, të cilën gjithmonë e ftojmë për këto tema, sepse i divulgon në mënyrë shumë të thjeshtëzuar për publikun në mënyrë që të kuptojmë se çfarë do thotë. Çfarë është Airbnb-a dhe si funksionon në Shqipëri, cilat kanë qenë le të themi si është sa shumë ka qenë i përhapur varianti Airbnb i sigurimit i dhënies le të themi të këtij shërbimi në vendin ton për turistët gjatë verës po edhe për gjatë gjithë vitit tashmë sepse duket që sezoni ynë turistik nuk është më i kufizuar gjatësinë së verës. Le të shohim insertin e përgatitur dhe kthehemi në studio. Rritja e turizmit ka sjellë rulëzimin e një biznesi të ri në Shqipëri. Bëhet fjalë për ato të qirave afat shkurtra në platformat online, vetëm në qytetin e Tiranës. Këto apartamente kanë rritur prezencën e tyre me 70% më shumë se një vit më parë, duke arritur kështu në 5168 gjësej.
si pas të dhënave zyrtare nga platforma botërore AirDNA, mesatarisht një apartament me qira ditore po jepet me $50, nërsa frekuentuesit preferojnë të qëndrojnë më së shumti deri në 2 net. Këto apartamente, me një frekuencë përdorimi prej gati 50% të vitit, gjenerojnë deri në $4,000 fitime vjetore. Në 90% të rasteve, si vendas dhe ashtu edhe të huajt, preferojnë të marrin me qira apartamente të plota përmes Airbnb, duke shmangur ato me një dhomë apo dhoma të përbashkëta. Megjithatë, edhe pse fluksi turistëve po rritet, kapaciteti i strehimit për këtë treg po ndjek me ritme më të ulta. Pavarësisht potencialit të lartë turistik të Shqipërisë, fitimet nga kjo industri mbeten relativisht të kufizuara. Megjithatë, tashmë trendi është i qëndrueshëm, qirat afashkurtra janë biznesi i ri shqiptarëve. Kishte materiali. Flasim pak për sa është i përhapur varianti Airbnb, le të themi, kësaj forme biznesi në Shqipëri, me që ti je agent imobiliar dhe besoj që ishe në një plan më të përgjithshëm. Trevjeçarin e fundit është shumë i përhapur. Ka marrë një trend goxha progresiv, sidomos 2 vitet e fundit. Kjo ka bërë që një pjesë e madhe e të gjithë pronarëve që i dispononin ta mendojnë ridhënien për Airbnb për shkak edhe të ardhurave më të mëdha. Sigurisht që kjo lë mbrapa një vakum për sa i përket familjeve të cilat duan të marrin këto apartamente për shkak edhe të çmimit, se sigurisht ka dy lloje investitorësh, ka ata të cilët i kanë apartamentet e tyre dhe i kanë kthyer në Airbnb, ka edhe të tjerë të cilët i marrin tek një person tjetër me qira dhe i japin për Airbnb, që do të thotë do duhet përveç investimit dhe sigurisht për te faktet që realisht i ka ndikuar tek rritja e çmimeve, por ka bërë edhe ka sjell një rritje të apartamenteve me një standard më të mirë, përsa i përket mobilimit edhe të gjithë pjesës së arredimit, që do të thotë në thelb Airbnb-a ka bërë që të kthehet i gjithë vëmendja për të investuar, por ndikim shumë të madh është ajo që ju thatë është nga turizmi. Aty ku ne operojmë në zonën e pazarit të ri, nëse sot kërkon për një apartament me qira të një vlere, po themi, 400 euro është shumë e vështirë që të gjesh, për shkak sepse po thuaj se 70% e apartamenteve janë dhënë për Airbnb, për shkak të aksesit. Unë besoj që qendrat janë gjithmonë zonat më të preferuara për të kthyer në Airbnb apo jo, sepse turistët preferojnë në afër edhe në botë. Jo çdo pronë është e disponueshme për Airbnb. Do më thonë, shumë njerëz që marrin një iniciativën për të bërë Airbnb duhet të kenë një plan strategjik, duhet të verifikojnë location, ku ndodhen, në qëfar zonë ndodhen, ose qëfar standardi ofron kjo godin. Nuk është të thënë që o bura kemi një pronë dhe, sepse kanë një shkëlqim shumë të madh Airbnb-t. Djali tha 2-3 vjetë, por në fakt nuk është e vërtet. Vjen keq. Airbnb-t kanë mbi 10 vjetë. Okej, unë po them, kur ka pasur zhvillim, sigurisht ato kanë edhe më shumë se aq. Më shumë se aq, por fluksin e filloi nga bregdeti që e filloi nga rritja e shifrave turistike. Hyrja e turistëve të ndryshëm, qoftë edhe turistëve që janë vendas shqiptar dhe mund të lëvizin lokalisht për shumë nga një qytet në një tjetër. Unë mbaj mend për koncertet, eventet, panajiret, të gjitha këto rrisin shumë fluksin, kërkesën për Airbnb. Dhe detyrimisht mbaj mend një herë në një koncert të Dua Lipës arritën shifrat e Airbnb-s dhe në insert ishte një shifër shumë e vogël, 50 euro. Qendra e Tiranës varion me shifra që janë kompetitive në krahasim me hotelet. Në krahasim me hotelet, por janë objektet që kanë një standard, strukturat që kanë një standard, janë gjithmonë me çmime më të larta. Mund të gjesh Airbnb dhe me çmime fare për tokë 25 euro, 20 euro. Por më duken të pajustifikueshme në krahasim me atë shpenzimin që ti bën për ta mirëmbajtur. E qartë. Varet nga hostes, nga mjekpritësi që se çfarë standardesh dhe çfarë politike ka ndërtuar. Mira, si ekonomistë, si e sheti këtë si formë biznesi? Çfarë mundësira ofron, çfarë shanse ofron njerëzve dhe ekonomistë të përgjithësi më pas? Tepër interesante, pasi nga shifrat që dalin nga faqet që studiojnë të dhënat e Airbnb-s, nuk mund të them që janë 100% sakta, po vlerësohet që ka rreth 25.000
njësi që lëshohe në Airbnb në Shqipëri. 25.000 në gjithë Shqipërinë. Po, në vit. Kështu që 25.000 do të thotë që kemi 25.000 individ, ose ndoshta dhe 25.000 familje të përbërë nga një çift apo më shumë, të cilët sigurojnë një të ardhur shumë të mirë dhe shumë të kënaqshme nëpërmjet kësaj forme e re të ardhurave. Nëse ne marrim familje mesatare me 3.7 veta, pra themi që gati 90.000 veta në Shqipëri sigurojnë të ardhur nga kjo formë. Ndoshta nuk e mbulojnë gjithë buxhetin e familjes, por sigurojnë një të ardhur të mirë. Më duket interesante, më duket e kohës, është e vërtet që këto 3 vite, duke qenë se strukturat akomoduese të hoteleve nuk kanë patur tërësisht kapacitete për të mbuluar fluksin e madh të turistëve, ata janë kthyer drejt Airbnb-s. Dhe kjo ka të bëjë me kulturën e një pjesë të vizitorëve të huaj, të cilët preferojnë të mos jenë vizitorë restorantesh, themi, apo turistët e pushimeve të luksit, por preferojnë pak më aventurë, të shijojnë qytetin, ku do të shkojnë, të shijojnë gatimet tradicionale, dhe këta janë ata që drejtohen drejt Airbnb-s. Nga të zonat e mia, rezultojnë që për Tiranën, një mesatare, flasim gjithmonë mesatare, sepse varion qëndra, varion periferia, varion nëse ke një dhomë, një garsonier, apo nëse ke dy dhoma, apo më shumë dhe çfarë facilitet e shofron, varion një mesatare 700 euro. Tirana, e cila është shumë e kërkuar, pa diskutim që hapin e parë e ka bërë Bregdeti, dhe zona me, po themi të ardhurat mesatare mujore më të larta e mban qarku i Vlorës, me diçka tek 1200 euro në muaj mesatare, është Durrësi me rrëth 900 euro, 950 euro, dhe Golemi me 1000 euro në muaj. Familje që jep shtëpinë vetë në Airbnb, shkojnë tek 1200 euro. Shkojnë 1200 euro. Që bie me një mesatare, sa ditë të zëna të këtë në muaj, varion, të prenotuar, të rezervuar. Janë standardi është që tjenë diçka tek 26%, 50%, Kjo duhet marrë gjithmonë mesatare. Mesatare, gjithmonë mesatare. Nuk marrin, dhe qytete, për shembull, Tirana në 2023-shin ka pasur gati 12 milion euro xhiro prej Airbnb-s, pra të prenotuara. Ndërkohë qyteti më i vogël, te qytetet më të vogla ka qenë Shkodra me 2.3 milion euro. Kemi dhe zona si Korça dhe Berati që jepen dhe me 15 euro dita. Dhe unë absolutisht i konsideroj shumë të mira për si një formë e të bërit aktivitet të pavarur, sepse është një aktivitet që kush ka një shtëpi, qoftë në një zonë të mirë, apo në një zonë, po themi, turistike, piktoreske, apo një zonë historike, duhet ta shfrytëzoj këtë, pasi edhe koha e angazhimit, krahasuar me punët e tjera, të cilat janë tetorarshe, apo dhe më shumë, është shumë e ulët të presësh dhe të akomodosh njerëzit. Aktualisht, në ekonomi, pa tjetër që efekti pozitiv vjen në zinxhirë, përveç pronarve që i lëshojnë këto prona, gjithë pjesa tjetër, po themi, e zonës, ku janë këto turist, qoftë kafet, qoftë dyqanet, suvenirët, pra kjo e gjithat vjen një e ardhur e re në ekonomi. Është e vërtet që kanë ndikuar, duke qenë se në çmimet e apartamenteve me qera, kujtojmë ja, do ta diskutojmë. Shqiptarët kanë preferuar qerana fatgjat, por por tani po ndron dhe unë mendoj që duhet të ndroj. Do ndalojmë pak te kjo, po fillimisht dua të di pak si ngrihet një biznes Airbnb. Domethënë çfarë kosto shka, çfarë duhet dikush të para përgatiste temi për të qenë gati dhe për të pasur sukses me këtë biznes. Kemi trajnuar grupe që janë të interesuar për të krijuar Airbnb. Edhe gjëja e parë është që në këto grupe interesi për të krijuar struktura akomoduese, ka njerëz që kanë prona të tyre, ka njerëz që janë në emigrim dhe e lënë pronën në menaxhimin ton, ka njerëz që duan ta shfrytëzojnë vetë pronën, do më thonë varet. Në qoftë se ti Airbnb-a të lejon të hapësh një NIP edhe si person fizik, po edhe si person juridik, edhe si kompani, edhe si korporat. Leverdia është këtu që Airbnb-a për turistin është e leverdishme, do e thosha, që në Airbnb-a i mund të rjetoj në një afat të gjatë që e lejon nga 1 deri në 30 ditë. Ndërkohë që në hotel, i shkon një kosto shumë e lartë për të pagoj të jetoj 30 ditë në Tiranë. Për shumë, vjen me një mision pune dhe duhet jetoj 30 ditë në Tiranë. Hoteli, do më thënë, i shkon shumë gjatë. Ndërkohë,
gjëja e palevërdishme është që qëra një mujore në përgjithësi jepen me vështirësi, sepse në përgjithësi ata që japin me qëra mujore kërkojnë afate më të gjata për të lidhur një kontratë apo jo. Un personalisht kam pasur klient anglez që kanë marrë për një muaj në Vlorë. Strukturat e detit. Në variantin Airbnb. Airbnb. Ndërkohë kanë punuar online sigurisht dhe ndërkohë të shtunë të dielën e kanë shfrytzuar në det. Shumë praktik se anglezët ndoshta i mendojnë gjërat më. Po juve vet, ndërsa keni operuar vet drejt për drejt? Në Airbnb? Kam zgjedhur forma menaxhimi, njerëz që Po, do të më trego pak nga eksperjenca e fillimit, përpara se të kapet biznesi, të rritet edhe eksperjenca e fillimit është kjo që ka që fillimi. Eksperjenca është kjo që sot shqiptarët janë për shumë të zgjuar. Dhe duke dalë, duke parë në gjithë botën. Ne zgjuar kemi që gjithmonë, po sot kemi mësuar. Zgjuar kemi që jam si të vërtet Duar Trokitja. Po, që zgjuar kemi. Pa diskutim, po sot kemi mësuar ta gjëra më shumë. Kanë kuptuar që kanë kuptuar që të bllokosh para në bankë është një humbje. Dhe duke e kthyer këto buxhetet që kanë, ndoshta dikush minimale, dikush ka pasur nga aktivitetet e mëparshme, i kanë kthyer në prona. Ka njerëz të tillë që shkojnë, marrin dhe kredi për të krijuar një strukturë, për të blerë një apartament. Dhe këto agjencitë imobilare e din shumë mirë sepse kur u vjen klienti fjalën e parë që kanë, un kam bashkëpunuar shumë me agjencitë imobilare. Fjalën e parë thonë, e do për investim zonja apo e do për ta shfrytzuar për vete, për të jetuar. Dhe kështu fillon, por Airbnb-a ka një ngërç që turisti nuk i leverdis ta mbash për termin Airbnb, bed and breakfast apo Airbnb bed and breakfast, që është Airbnb, është hapësira e këtyre. A, kështu që është thjesht një shkurtim. I unë i bie shkurt, me thonë drejtën, sepse kanë edhe aplikime me booking, janë disa aplikacione. Sepse kur themi bed and breakfast, është ndoshta pak më specifik. Është më specifik, është hostel, një botik. Pikërisht. Për shembull dikush që ka një vilë në Tiranë dhe nuk i duhen të gjitha, mund të shkojë të jetojë më mirë në një apartament sesa të menaxhojë një vilë, i lë dhomat me Airbnb dhe ndërkohë ofron edhe një mëngjes. Prandaj bëhet. Por shumica e Airbnb-ve në Tiranë nuk e ofrojnë mëngjesin. Kanë një problem, një ngërsh turistët sepse Airbnb-t nuk pranojnë afatin e qëndrimit një natë ose dy netë. Kanë filluar bëjnë maksimumin e qëndrimit të netëve. Në Shqipëri, tek ne. Në Shqipëri, sepse është energjia që është e shtrenjtë, kostot e mirëmbajtjes, pastrimit, lavanderia. Kjo kudo në botë apo jo? Edhe në botë. Ne kemi filluar t'i aplikojmë këto kushte apo edhe në botë funksionon? Studentët tanë shqiptar në Milano, për shembull, se un kam dhe një eksperiencë, jetoj edhe andej dhe këtej, është ideja që nuk gjejnë dot apartament me qira për të kryer studimet, se të gjitha pronat në Milano janë kthyer në Airbnb. Flas për dhënien e Airbnb. E njëjta gjë po ndodh edhe në Shqipëri. Pra ju sapo thatë që në Shqipëri një natë Airbnb nuk ta japin. Nuk leverdis. Ose tre net, një ose dy nuk japin. 2 deri në 3. Pra në Shqipëri ka filluar ky fenomen? Në Shqipëri po edhe në Milano, pra. Edhe në Milano e ka, edhe në Milano e ka. Kur futesh të jep fashat. Thot nga kjo datë në këtë datë jemi në pjesën, nëse ti kërkon një ditë, të thot sold out, dhe ti nuk Dorian, më tregu pak tani si funksionon çdo ditë. Ti je në kontakt të përditshëm me kërkesat të kësaj natyre. Çfarë kërkojnë në përgjithësi turistët? Do me thënë, e zjedhin Airbnb-n kur s'kan mundësi të, s'kan hotele të lira, apo e zjedhin për çmimin e mirë? Për, ndoshta dhe për standartin që ofronë, sëpse ka dhe shtëpi me goxha standard që ofron të tek ne në variantin Airbnb. Si funksionon pra? Si do të ishte le të themi një profil i klientit të Airbnb-ve në Shqipëri, qoftë i huaj, qoftë shqiptar? Atëherë nëse i referohemi klientëve të huaj, të parën fare shohin ku është fleksibiliteti për sa i përket sigurisë, edhe aksesi për në qendër. Ajo çfarë ka ndodhur, pra, duke qenë siguria është e para. Absolutisht, ata që zgjedhin Airbnb, kriteri i parë të huajt, gjithmonë të huajt. Sigurin, po. Ndërsa nëse i referohemi shqiptarët, futet pak tek pjesa e luxury-t, që zgjedhin prona që kanë një standard të mirë, por nuk janë shumë tek qendra, pra edhe në periferi mund të shkojnë me thonë që të jetë një apartament komod, që të ofrojë kushtet e mira dhe këtu kategorizohen. Ajo çfarë ndodhi duke qenë se Airbnb u bën trend, shumë filluan të investonin, por nuk morën parasysh rrisjet sepse për shembull në pallatet ekzistuese
mbas një periudhë kohe, është e vështirë që ti të fillosh të kesh atë trend progresiv, pasi nuk mund të ngjitesh çdo ditë çantat në 4-3, në 4-4, edhe pse brenda mund ta kesh bërë shumë luks. Rasti konkret është i një klienti, po e them, i sotëm, që kishte investuar 100.000 euro tek një apartament që kishte kthyer shumë të bukur, e kishte diku te rruga Elbasanit sipër, dhe jam detyruar thaj që ta jap me qira për një periudhë një veçare, sepse e para njërë nuk po e ndjek dot, sepse është dhe kjo, Airbnb-a ka tipologjinë e vetë, të më thëmë, nuk është si që shikon, a i që merët me Airbnb-a disë që do të thotë, dhe tjetra është që duhet të shikosh, për para se ti investosh në shumë atë tila, duhet marrë parasysh shumë faktor, që të arrisht të bësh atë investim. Përsa i përket pjesës së qëndrës, edhe pse ka palate ekzistuese të cilët luajnë me çmimin më shumë, asnjëherë nuk ngelen bosh. Pastaj kur del pa nga kjo pjesë, është shumë e risk që të investosh. Zona e blokut, komuna Parisit, liçeni artificial, qendra gjithmonë ngelen më të mirat përsa i përket pjesës së Airbnb-ve dhe që kanë gjithmonë kërkesë. Dhe na ndodhin që na vinë miq nga jashtë dhe kemi kontakte për Airbnb dhe shpeshherë janë të zëna për një periudhë të gjatë kohore. Ka dhe apartamente që ofrojnë për një ditë që ti të qëndrosh, por përgjithsisht po shkojnë tek më shumë ditë, për shkak edhe të qetësisë që thot 5 ditë unë kam të rezervuar. Po është pa diskutim sepse ka kosto, cilat janë kostot e një biznesi Airbnb? Cilat janë kosto? Mirëmbajtja, pastrimi? Sapo, po, domethënë investimin që ke bërë brenda, por a pastrohet një dhomë nëse dikush e rezervon dhomën Airbnb për 3 netë? Pastrohet çdo ditë apo jo? Absolutisht jo. Në qoftë se ai e merr për shembull për një javë, po, dhe të kërkon. Të kërkon pastrim nëpërmjet komunikimit, do t'i përgjigjesh gjithmonë mesazheve të tij, review-ve që bën pozitive, negative, në çdo moment duhet të përgjigjesh. Atë tieni të kujdesshëm edhe për review-t, sepse se komunikimi është në platformë. Po, po, dhe mbetet atë. Dhe është një gjë që ne në Shqipëri akoma nuk e kemi kulturën e saktë gjithë paketën Airbnb, sepse ne akoma s'kemi vendosur sensorët e dioksidit të karbonit, që me ligj bashkia ose nuk e di kush kompanitë e sigurimeve, një person që bën një Airbnb, patjetër duhet ta siguroj këtë pronën kundër zjarrit, kundër fatkeqësive, se ti nuk e di se sa i kujdesshëm është turisti që të vjen. Po, po. Vizitori. Ja, kjo është sigurimi. Duhet të ardhur në vëmendje për gjithë pronarët, ata që i un kam nxjerrë një paketë të kësaj natyre dhe pjesën e riskeve. Dua t'ja publicitet tani, por ne do të kthehemi dhe dua të diskutojmë nga një tjetër këndvështrim, sepse ne kemi nisur pak mbrapa, le të themi, më me vonesë e kemi marrë, le të themi, këtë trendin e Airbnb-ve në Shqipëri. Në botë ka shumë të përkohë që funksionon dhe që funksionon goxha, sidomos pas pandemisë. Valët e turistëve kanë qenë gati të frikshme. Dhe në Evropë këtë verë sidomos është bërë nami me turistë në qytetet ato më të preferuara, siç mund të jenë Barcelona, Venecia, Spanja sidomos le të themi ka marrë një iniciativë tipike, por që unë kam përshtypjen që ndoshta mund të pasohet edhe nga shumë të tjera. Në Barcelonë, ne këtë vit kemi parë protesta të banorve të qytetit të Barcelonës ndaj turistëve. Turistët të cilën kishin pushtuar të gjitha apartamentet e Barcelonës në variantin Airbnb, duke lënë në pamundësi banorët vetë për të gjetur shtëpi me qira për të jetuar në Barcelonë, duke rritur çmimet e qirave mujore të apartamenteve të tyre, kështu që një problematik e cila e ka është ngritur në problem. Dhe në Barcelonë, në Spanjë, ka marrë vendimin që në Barcelonë Airbnb-t do të ndalohen. Brenda vitit 2028, në 2028, pra le të themi që bllokohet totalisht dhënia e apartamenteve private, pra apartamenteve me qira në variantin Airbnb. Do ta diskutojmë me të ftuarit tan, nëse ka edhe tek ne ndoshta një perspektivë të tillë ose çfarë sjell temi këtë lloj biznesi në këtë lloj përfundimesh, e diskutojmë pas publicitetit, kthehemi shpejt. Jemi këtu në studio, pra edhe një herë duke ju referuar përvojën spanjolle, por që përmendet edhe Portugalia me Lisbonën, është e njëjta problematika atje, Italia me Venecian, sidomos që madje me sa diun këtë vit të Venecia ka vendosur edhe një taks. Po, 5 euro. Për të gjithë ata që hyjnë në Venecia, por ndërkohë në Barcelonë, pikërisht pra për të luftuar këtë se ka filluar të përdoret edhe një term të ri,
turistifikim. Turistifikimi hapësirave publike në Barcelonë është kthyer në një problem të vërtet. Banorët nuk po shijojnë dot më qytetin e tyre sepse është i mbushur, i përmbushur, i përmbytur qyteti nga turistët. Dhe pra në 2028-ën parashikohet që të mbyllen të gjitha, mos jepen më licenca të reja, jo, por të mbyllen dhe ato që janë të licencuara më herët dhe që mund ta kenë licencën edhe më që i shkon përtej 2028-s. Në fund të 2028-s do ketë më fare apartamente Airbnb në Barcelonë. Ky është marr vendim. Të paktën kjo Valencia, pra, sërish në Spanjë, Lisbona e qytetet të tjera. Që do të thot që ka, po sillin dëme, pra, po dëmton në një parë një tjetër këndvështrim Airbnb-a në këto vende. Lisbona dhe Portugalia, më falë se të ndërpreva, janë dy qytetet në cilën në Lisbonu nuk e di në çfarë ore perëndon dielli dhe kur përfundon sezoni veror. Në 10 gati kaq. Që janë kanë karakteristika shumë të veçanta atmosferike krahasuar me Shqipërinë nëse do heqim këtë paralelizëm. Pra, aty me të vërtet turizmi katërsinor funksionon 100%. Ndërkohë që në Shqipëri, nëse shohim të dhënat, është vera ajo që ka bumin. Dhe pastaj gjatë sezoneve të tjera ka unë mendoj që ka që prerë me thik ka që ndikur tani nuk është më. Jo, Berati po, i Berati ka të katër stinët me turist. Plot me turist. Bregdeti e ka këtë. Nuk është një soi. Bregdeti mund ta ketë. Pra ka, ndërkohë që zonat verore mund të kenë më shumë në ver, po edhe në dimër. Kështu që unë mua më duket pozitive për Shqipërinë, nuk të gjej dot efekte negative përveç rritjes së çmimeve të qiras, të cilën e përmenda pak më parë, natyrisht duke qenë se ka ndryshuar stili i qiradhënësve, më përpara dëshironin të jepnin afatgjatë, të ishin mundësisht familje që ta merrin me qira, pra mos ishin student apo të rinj. Tani po shfrytëzojnë pjesën e Airbnb-s dhe mungesa e portofolit të temit të banesave. Ne kemi nevojë për struktura akomoduese. Kjo duhet natyrisht që ka sjellë 100 euro rritje çmimin e qirave. Zotria nga agjencia ndoshta më konfirmon që pak këtë vit ka ardhur një rritje për 100 euro. Dorian, sa më interes është të hapësh një biznes Airbnb në Shqipëri? Është me interes, por ja vlen, por si çdo biznes dhe Airbnb-a nuk duhet parë nga jashtë dhe të futesh, do të thonë duhet të studiosh shumë mirë përpara se të futesh në këtë lloj biznesi. Ajo që tham më përpara, duhet studiuar që në fillim zona dhe kujt do t'i shërbesh që të fillosh të hapësh këtë arritje të veta. Nëse çfarë zone duhet të jetë një apartament që të ketë suksesi Airbnb? Të ketë aksesin në këmbë me qendrën, pra të mos jetë shumë e larguar. Mos jetë larg nga qendra. Flasim gjithmonë për të huajt. Shqiptarët mund të shkojnë edhe pak më larg. Për sa i përket parashikimit që ne mendojmë, të paktën edhe 4 vite do ta kemi këtë trend dhe në rritje. Kjo ka bërë që presioni të jetë më madh për sa i përket familjarëve të cilët duan të marrin një apartament që kanë pak më të vështirë ajo që tham, por nga ana tjetër, kjo ka lindur edhe kërkesën për të ndërtuar më shumë apartamente në zonat e tjera që të shtrihet si. Sepse për shkakun dikush që ka një apartament në qendër, preferon të zhvendoset dhe të marrë me qira një apartament në periferi dhe të bëjë këtë. Apartamentin e vetë jep në qendër me qira. Në Tiranë për shkakun, sa është një mesatare një nate Airbnb në një apartament? Në zona specifike, po. Nga numri dhomave të apartamentit, apo jo? Nga numri, nga hapësira. Nga jep një mesatare, disa shifra, për të orientuar. Atëherë, në zona e qendrës, një mesatare është 80 euro nata. 80 euro nata. Për apartamentet të mira. Një dhoma apo dy dhoma? Një. Një dhoma. Një. Për apartamentet të mira, që janë pallati i ri, i kohëve të fundit, dhe të arreduara shumë bukur. Në zona më periferike, i gjenë edhe me 20 euro, 15 euro, po themi nysberisht, sepse edhe ande është përndar, pavarësisht se ka një risk shumë të madh për sa i përket të dhënjes në një periudhë të gjatë kohore, por po themi për një periudhë që e kanë testuar një vit, kanë funksionuar vetëm me çmimin. Kurse në qendër shkon 70-80 euro është e sigurt që sidomos kur ka dyndjen e madhe të huajve, sepse ata i kanë çuar edhe këto çmime. Këto janë çmimet pak a shumë. Cilat janë rrisqet? Pra, sepse po e thoj pak më herë gjatë publicitetit dhe unë duat ma shpjegosh tani, që mund të duket si thjesht i biznes, por ju gjithmonë është kaq i sigurt, apo jo? Risku i madh kjo është, shumë individ kanë marrë kredi për të bërë, për të futur në këtë treg, por nuk është vetëm të ndërtosh një pallat, një strukturë të bukur nga brenda, pra të arredosh këndshëm edhe pastaj të presësh që aty të lulëzoj, të vinë vetë klientët, është
Ky është art më vete, pra menaxhimi, mënyra se si i prit klientët, review që tham pak më parë, duhet të rish aty gjatë gjithë kohës, pra duhet t'i dedikohesh. Domethënë, është një punë që nëse ke punë tjetër dhe do ta bësh dhe këtë, kjo ka rrisjet e veta për një periudhë kohë, sepse të duhet t'jesh aty, që t'i përgjigjesh klientit në kohë. Dhe çelësi i suksesit për një pjesë shumë të madhe që bëjnë këtë lloj biznesi është që rrin aty gjithë kohës dhe kanë një edukat edhe një kultur për të mbajtur klientët dhe për të referuar të tjerët. Mm-hmm. Pra, Airbnb-a në vetë vete është artë më vete si çdo profesion tjetër. Mm-hmm. Besoj që Valentina, Shqipria ti është vetë operatore Airbnb-s, apo jo, ti jep apartamente dhe dhoma në variantin Airbnb. Më tregu ndonjë eksperiencë, ka pasur turist të cilët ndoshta kalon një përshtypje jo të mirë në situaj? Shqipria është shumë intriguese që nga artikuj që shkruen gazetarët anglez ose ata që kanë shëtitur Shqiprin, influencer që kanë kaluar në këto në bregdetin ton ose në krye qytet, bile preferojnë Tiranën për jetën e natës, është aq e bukur sa ajo në Lebanon, më tha dikush. Sepse për lindjen e mesme që ka Lebanoni me jetën më të bukur të natës. Sa me lindjen e mesme ne? Do të thotë turisti ka qenë nga sepse është vërtet e bukur. Po varet nga ka. Shkojnë nga gjithë Evropa atje, domethënë s'do ta paraqyrkoj. Doja të sqaroj atë. Ideja është që është aq intriguese Shqipëria sa njerëzit kanë kuriozitet ta shohin. Tani një dikush që ka pronën afër objekteve që janë muzeale ose qendrave turistike, detyrimisht që do joshe, do ta bëj. Mira, do ta mbyllim me ty. Po, doja të thoja për gjithë ata që bëjnë Airbnb ose që dëshirojnë të futen. Së pari, nuk do duhet bëjnë shumë investim, por të testojnë me lëvizje të vogla, themi minimale, rregullime minimale. E dyta, duhet të dinë që gjitha këto platforma si Airbnb-a, pagesat kalojnë në bank, natyrisht do të mbazë të xhiros, do të bëjë një deklarim vjetor të të ardhurash, sa do të thotë që do të paguajnë taksa. Pra kur të bëjnë llogaritë tyre përveç mirëmbajtjes, energjisë dhe këto, janë dhe pjesë subjekt e taksimit. Kështu që duhet i llogarisin të gjitha. Duhet i llogarisin të gjitha. Do të bëjë ka shkëlqyer. Duhet të hedhur një hap i kujdesshëm dhe i menduar mirë dhe duhet bërë një plan vizesi gjithmonë për ne përpara për të bërë një llogari. Ju falenderoj sa adresa. Faleminderit shumë. Sigla na lajmëron që kemi mbritur në fund. Faleminderit që na ndoqët. Të dashur miq, kemi nesër. Faleminderit.